Hapsirat publike do t'i mbikëqyrë së shpejti një sy i ri, a i kamerës. Pajisje të këtila do të vendosen gjitha ndej në për Prishtin duke filluar nga rrugët hyrse, dalse dhe utkryqet kryesore. Vendimi që aktualisht është në tenderim i ka edhe dy fazat e tjera. Faza 2 do të përbëhet, do të thonë, do të zhenohet në sheshet dhe në pikat më kritike dhe faza 3 do të mbulohet i gjithë kryeqyteti, duke pas parasysh edhe kamerat ekzistuese që janë të krijohet një sistem i gjithëpërfshirës i sistemit të monitorimit me kamera. Projekti është përgatitur nga policia e cila ka caktuar lokacionet dhe që do të mbikëqyrë ato nëpërmjet qendrës së monitorimit që do të ndërtohet. E kjo pritet të arrijë sigurinë në kryeqytet. Duke marrë përbazë edhe aktivitetet kriminale, duke identifikuar dhe detektu njerëz të cilët bëjnë vepra të caktuar kriminale, kjo do kishte me minimizuar aktivitetin kriminal të grupeve dhe individëve të caktuar. Në aspektin praktik, duke bërë një studim të thjeshtë, dhe kryeqyteti duan rreth 80 milion euro për të mbuluar komplet kryeqytetin. Nisma do të hyjë në punë goxha edhe vetë komunarve që kanë lidhur memorandum bashkëpunimi me organet e rendit për të pasur qasje. Çajt për këtë çështje të mobilitetit, çështjes së trafikut dhe çështjeve të tjera. Për këtë projekt, në tërsi janë dorë 1.3 milion euro nga komuna që udhëhiqet nga përparim Rama.